do të filloj të bëj një bechamelën. Tani unë treta gjalpin do të hedh mielli, do ta skuq parë dhe unë do filloj të shtoj qumshin natyrisht u dal ngadal duke e përzier. Dhe do të vazhdoj ta përzier derisa të më trashet. Ndërkohë që Linda po qëron patatet e zjera. Tani unë po i presto. Tavën e lyeva me pak vaj ulliri, do të hedh pak bechamel, është ja kështu shumë mirë. Do të edhe pak galet, do të kryem një shtres me patatet këtu poshtë. Tani, unë i spërkata me pak kryp. Dhe pak piper. Dhe pak piper. Do të edhe qik djat. Do të edhe ragu. Dhe ragu tani. Ta shi do vazhdojmë për sëri. Janë një që, të pëthoja pak. Do edhe dhe pak parmigiano. Parmigiano. Tu, ragu një pra do të. Dhe do të mbyll me djat. Dhe djatin në kubik. 200 grad, 20 minuta në furë. E deklarojmë dietën të shtyr për një javë tjetër.